Ai e ka familjen të mbuluar, e unë kam një familje shumë më ndryshe se ai. Ai gjithmonë ka pas dëshirën të mbulohem, po unë s'kam pranu, gjithmonë ja kam cek se kur të më vjen caktimi prej Allahut, atëherë do të mbulohem. Ju lutem anonim. Për shëndetjen, dua kjo histori të jetë anonim. Jam një vajzë nga Kumanova. Që nga shkolla e mesme kam qenë e dashuruar në një djalë, e kam dashur shumë sa që ai një kohë shumë të gjatë dëshironte të jetë me mua, se thjesht nuk i interesonte të jetë me ndonjë femër, se u mirte me sport. Pas dy viteve në u bëm bashkë. Pas i kaluam një pushim me shkollën, ai më propozoi të jemi bashkë dhe unë pranova. Jemi bashkë tash 5 vite dhe verën e kaluar jemi fejuar, por problemi është se në fillim kemi qenë shumë të lumtur e pas një kohë filloi të zbehet dashuria mes neve dyve. Nuk di as vetë si ta përshkruaj, probleme të shumta. S'ti sa herë kam provu të ndahem por s'kam mujt dhe shkaku kryesor ka qenë nëna ime. Nuk kam desh ta lëndoj të ndjehet keq për ndarjen time, e asaj ti ndodh ndonjë fatkeqësi edhe pse nuk është në gjendje të mirë shëndetësore. Ai është shumë xheloz, nuk i don shoqërinë time, po as shoqet e mia nuk dëshiron të dalë me to. Më përzihet për secilin sen. Unë punoj, nuk jam e mbarur prej askujt dhe nganjëherë më duket se më don vetëm për interes e jo që ndjen diçka për mua. Mërzitem shumë sinqerisht, po s'di pse kjo kështu më ndodh. Ai e ka familjen të mbuluar, e unë kam një familje shumë më ndryshe se ai. Ai gjithmonë ka pas dëshirën të mbulohem, po unë s'kam pranu, gjithmonë ja kam cek se kur të më vjen caktimi prej Allahut, atëherë do të mbulohem. Po nuk e di, unë nuk di dashuri të madhe për atë, nuk jam si përpara. Tash mund të them se dashuria ndaj ti nuk ekziston më, po vetëm më është bërë si shprehi të jem me të. Zdi as vetë çka të bëj, jam në dilemë, nga ana tjetër zdua të ndahem nga ai se friksohem se do bëj gabim. Zdi çfarë jete do më pret me tjetër kënd, sepse ai ishte i pari imi, po nga ana tjetër nuk ndjej lumturi. Ne duhet të martohemi këtë verë po nuk e di, nuk jam e gatshme, çdo ditë më shumë nuk ndjehem mirë. Brengosem se mos po bëhet dhe më keq se sa që jemi, edhe pse kam menduar se fejesa do ndryshon gjithçka por jo. Më falni nëse e zgjata pak si shumë, por deshta t'i shoh komentet e juaja lidhje me këtë histori. Ju faleminderit.